Pas një kariere të gjatë prej pothuajse 20 vjetësh e mbushur me trofe të fituar, e cila filloi tek Shkëndia dhe po mbyllet te Shkëndia, Nebi Mustafi në moshën 37 vjeçare largohet përfundimisht nga futbolli luajtur. Ai këtë e bëri të ditur në takimin me gazetarët sot në Tetov, ku komunikoi tërheqjen e tij nga futbolli aktiv. Unë e shoh të arsyeshme dhe kështu shumë një gjë shumë morale për t'u lërë hapësirë lojtarëve më të ri edhe lojtarëve që kanë një perspektivë të klubi, për mos më bërë unë në një farë mënyre pengesë për zhvillimin e tyre të më të qeshëm, edhe njashtu edhe për t'u dhënë shansin atyre të tregojnë kualitetet e tyre, vendosa që të tërhiqem, dhe me thonë, nga futbolli aktiv. Mustafi ka shtuar se është krenar për gjithçka që ka arritur me fanellën kuqezi. Dhe jam krenar që kam marrë pjesë dhe me thënë në tre momente kyç që klubi futbolistik Shkëndia i ka arritur. Ajo është hyrja për sparjer në historikun e vetë në kategorinë e parë, kam qenë pjesë ati ekipit, fitimi i kampionatit, dhe me thënë shpalja kampion i Shkëndisë, kam qenë pjesë i atij ekipit, edhe kapiteni i ekipit, fitimi i Superkupës, edhe momenti i tretë është ai se isha pjesë i ekipit kur Shkëndia tashmë mendoi se ka marrë rrugë. Ai shprehu një falënderim të madh për të gjithë ata që e kanë mbështetur. Unë shfrytëzoj rastin që ti falenderoj, domethënë pikës parë tifozët, veçanërisht tifozët e Shkëndisë për përkrahjen e përheshme që më kanë dhënë, të falenderoj të gjithë dashamirësi, do me thënë, që më kanë përkrahur në çdo moment gjatë karierës sime, trajnerët në cilët kanë punuar, familjen time që më ka përkrahur deri më tani.